Mirëmëngjesi për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës, dhe qoftë lavdëruar Jezu Krishti. Si çdo mëngjes bëjmë lutje në mëngjesit apo mëngjesorën. Sot është shtunë dhe është java 34 gjatë vitit liturgjik C. Psalmat i marrim nga java 2 e psalterit. O hymë e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiati të birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Kur drita t'i kthej ditës me zë gazmore të këndshëm, të këndojmë lavdinë e Zotit e të rrëfejmë hirin e Krishtit. Me anë të ti, krijuesi i gjithave, përftoj ditën e natën, vendos me ligj të përjetshëm, të ndjek për herë pas njëna tjetrën. Ti për besnik drita e vërtet, që se një ligji vjetër, as nga nata nuk shuhet, shkëlqen me drita mshuar. Bëj ati pa krijuar, pa prerë ta qojmë tër ditën, për herë duke i pëlqyer Krishtit, të mbushur me shpirtin shejt. Amen. Antifona par. Dashurin tënde shpallim në mëngjes, e gjatë natës besnikrin tënde. Psalmi 92. Lavdi hyjet krijues, kush mbetet në mua e unë në të, a jep shumë fryt, sepse pa mua s'mund të bëni asgjë, pa thënë Krishti sipas Gjonit Ungjilltar. Kapitulli 15, rreshti 5. Është punë e mirë ta lavdërosh Zotin, ti këndohet emri tënd o Zoti i lartë. Të shpallim dashuri në mëngjes, e gjatë natës besnikrin tënde, me harp 10 kordash me lirë, me këngë përcjell me cetër. Se ti o Zot më gëzove me veprat e tua, kënaqem për veprat e duarve të tua. Sa të madhërishme janë veprat e tua, o Zot, sa të thella mendimet e tua. Njeriu i pamend nuk i di, dhe i marri nuk do t'i kuptoj. Po edhe në mbifshin mëkatarët, por si bari, e në lulzofshin ata që bëjnë keq, janë të caktuar për bjerje të pasosur. Vetëm ti e te e lartë për amshim, o Zot. Sepse që o Zot armiqtë e tu, sepse që o Zot armiqtë e tu do të birren, do të shpërndahen të gjithë keqbërësit. Ti marrite fuqin, por si të buallit, më shugurove me më të pastrin vaj. Prej së lartë i shikon syri im ata që më urrejnë, veshët e mi patronditje i dëgjojnë kundërshtarët e mi. I drejti i lulzon si palma, rritet por si cedri i Libanit, të mbjell në shtëpinë e Jakobit, lulzojnë në banesat e hyjet tonë. Japin fruta edhe në pleqëri, janë të kërthëndezd e plot shëndet, për të shpallur se Zoti është i drejtë, qeta ime në të cilën nuk ka të meta. Lavdiatet e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Dashurin tënde e shpallim në mëngjes, e gjatë natës besnikrin tënde. Antifona 2. Dua ta shpallë emrin e Zotit, lavdërojni hyjin ton. Kënga sipas ligjit të Përtrir, kapitulli 32, rreshtat 1 deri 12. Mirësi të hyjit për popullin e tij. Sa herë desha t'i bashkoj fëmijët të tu, sikur se kloçka i bashkon zogjtë e vet në krah. Pa thënë Krishti sipas Ungjillit të Mateut, kapitulli 23. Dëgjoj qiell se dua të flas. Dëgjo tokë fjalët e gojës sime. Mësimi im le të rrjedh si shiu, si vesa të më rigoj biseda, si pikërina për mbi bar. si shtërngata mbi livadh. Të Zotit emrin do të lëvdoj. Lartësoni hyjin ton. I qetë është ai në vepra i përsosur. Udhët e ti janë drejtësi. Hyj besnik pa asnjë të keqe. Krejt i drejt e i patëmet. Kundër ti mëkatuan të poshtrit. Bami i mbrapsht e plot marrëzi. A kështu po ja kthen Zotit? Komb i marr e i pa krip. A s'është ai vallë baba yt? Që të dha jetën e në jetë mban. Të bie në mend kohërat e lashta.
të bie në mend breznit e shkuara. Pyet e babain tënd e do të tregoj. Të parët e tu e do të kallëzojnë. Kur Zoti i popujt i ndau, Kur i ndau bijtë e Adamit, kufit popujve u acaktoi. sipas numrit të Izraelitëve, Pronë e Zotit u bë populli i tij. pjesë për vete mor Zoti Jakobin. Gjetur e kisht një vend të shkret. Në vend me rrimi ulërimi bishash, E rrethoi e përkujdesi, e ruajti si bebën e syrit. si shqiponja që bën xhira. Kur do Zot që ti mësoj të fluturojnë, Mbita i hap e i palon krahët. ashtu e mori Izraelin, e mbarti me flatrat e veta. Zoti vetëm e udhëhoqi. Tjetër Zot nuk që me të. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Dua ta shpall emrin e Zotit, lavdërojeni hyjin ton. Antifona 3. O Zot hyjyn, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbardhën. Psalmi 8, rreshta 2 deri 10. Madhëria e Zotit dhe dinjiteti i njeriut. Çdo gjë vuri nën këmbët e tia e atë vendosi mbi çdo gjë për krye të kishës, sipas letrës së Efesianëve kapitulli i parë rreshti 22. O Zot hyj ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbardhën. Me madhëri e te kalon edhe qiellin. Prej gojës së ferishteve e të foshnjave, lavdine bëre gati kundër armiqve, që t'i bësh të heshtin armiq e kryengritës. Kur e sodis qiellin veprën e gishtave të tu, hënën e yje që ti vendose, çka është atëherë njeriu që ta kujtosh, biri Adami që të përkujdesesh për të? E pra e bëre pak më të vogël se engjëjt, e kurorësove me lavdi e shkëlqim, i dhe pushtet mbi veprat e duarve të tua, gjithçka vure nën këmbët e tij. Delet e kafshët të gjitha, për më tepër edhe gërsirat e fushës, shpendet e arit dhe peshqit të detit, të gjitha që përshkojnë udhët të detit. O Zot hyj ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbardhën. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. O Zot hyj ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbardhën. Leximi i shkurtër marrë nga letra drejtuar Romakëve kapitulli 12 rreshtat 14 deri 16a. Bekoni salvuesit tuaj, bekoni e mos i nemni, gëzohuni me ata që gëzojnë, qani me ata që qajnë, jini në përkim me njëri tjetrin, mos dëshironi ndere të larta, përkundrazi ju tërheqin ato të përvuajtat. Përgjigje e shkurtër. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde, Gjuha ime shpall drejtsin tënde. duke kënduar lavdin tënde. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Kënga ungjillore e Benediktus. Antifona. Udhëhiqi hap ata në Zot nën udhën e paqes. Kënga Zakaris sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti hyj Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet, Ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit shërptorit të vet, sikur se premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoi prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, ati ton, se do t'na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut. në shejtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tetë Lartit.
sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur udhët, për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tija, në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndërritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapa tanë në udhën e paqes, Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. udhhiqi hapa tan o Zot në udhën e paqes. Lutjet e besimtarve. Ta lavdërojmë urtinë dhe mirësinë e Krishtit. Ai na urdhëroi të vazhdojmë ta duam atë në vëllezërit tan, sidomos në ata që vuajnë. Ti therasim me lutje. O Zot, na përsos në dashuri. Që në mëngjes ne përkujtojmë ringjalljen tënde, bëj t'i marrim frytet e shëlbimit, të cilat aq fort i dëshirojmë. O Zot, na përsos në dashuri. Jep na, o Zot, të dëshmojmë sot para njerëzve për ty dhe të jemi të denjë të bashkohemi me kushtimin e flisate. O Zot, na përsos në dashuri. Bëj që në vëllezërit tan ta shohim fytyrën tënde dhe të shërbejmë ty në çdo njeri. O Zot, na përsos në dashuri. O Krisht, ardhije vërtet, shërmendet e të cilës jemi ne, bëj që të qëndrojmë në ty e të sjellim fryt të begatshëm në nder të hyjtat. O Zot, na përsos në dashuri. Aty që je në qiell u shenjë troftë emri yt, ardh mbretëria jote u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bjem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, ta lavdërofshin o Zot zërat dhe shpirtrat tanë, e pasi qenia jonë është dhuratë të dashurisë sate, krejt jeta jonë le të shndërrohet në një lavd të përhershëm, nëpër Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që më ty jeton në mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjtë hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyin.